Javën e ardhë qeveria do të njës aksionin kundër lidhjeve të palishme të energjisë elektrike. Gjithë shka është bërmedien nga Ministria e Brendshme, duke spesifikuar se do të jetë kreujt deri tani shumë i inspektoratit komtar të mbrojtisë të teritorit a jetë zyberi, i cili do të drejtoj operacionin e rikomtar të task forcës. Po ashtu, si pas Ministrisë së Brendshme, funksionimi task forces vjen pas shpallosi së planit të qeveris për të përbaluar vjeshtdimri në kushtet e krizës në ndërkomtarit e energjis. Nivelli lartë i vjedive të energjis i kushton bugjetit të korporatës elektroenergjitike shqiptare, që është aktualisht e autorizuar për blerjet e energjis, miliona euro, teksa vetëm për gjesht muajt e partë të këti viti, kjo shqifër për logaritet në redh 65 miliona euro. Si pas të dhënave nga inti i energjis, për periudën jo e rrjedhjet e energjisë ishin 281368 megavatorë, teksa çmimi mesatar me të cilin ka bler energji për gjatë kësaj periudhe ishte 230.1 euro për megavator. Ndërkaq, nëse marrim në konsiderat tendencën e rritjes të çmimeve të energjisë në tregjet ndërkombëtare në muajt korrik dhe gusht, atëherë fatura do të jetë edhe më e lartë. Paralelisht, dhëna zyrtare tregojnë se pavarësisht nivelit të lartë të vjedhjeve të energjisë, operatori i së energjisë elektrike nuk ka mundur të faturojë 5% të tyre. Si pas të dhënave, në gjeshtë mujorin e partë të këti viti, jam faturuar si dëm ekonomik 9.918 MW energi, apo vetëm 3.5% e vjedhjeve. Pre viti 2020, kush do shë vjedhe energjin elektrike, penalizohet me gjob kilovatësh, apo thë ndryshe sa si e energjiste konsumuar në form të palishme, konvertohet në lek dhe faturohet. Si pas regulores, të shmimi me të cilin faturohen klientët që vjedhin energjin elektrike, për logaritet mbi bazën e të mesatar për kilovator të blerë për mbulimin e humbjeve në periudën që do faturohet dëmi ekonomik, kostot e transmitimit dhe kostot e rjetit në të cilin është kyqër për dëruesi për se cilin kategoritë të ti. Ndalimi vjedhjeve të energjis elektrike ishte një nga aksionet e parë që ndërmori qeveria në vitin 2015 si pjese reformës në sektorin elektroenergjitik. Në atë Edirama deklaroj se nuk janë të varfrit ata që vjedin energjin për konsumator të veçan që mbrohen nga shteti për qëllime elektorale. Në fakt, pas viti 2015, nivelli humbjive jo teknike pësojronit të ndjeshme, por gjithësesi, shifrat aktuale tregojnë se ato mbeten të larta.